Një 55 vjeçar i sëmur me ndorë është gjendur i vrarë në rrethimin e një banese në fshatin Shtojëri njësia Rrethina. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të së dielës, teksa shtetasi Nik Bungu, 55 vjeç, ka mbetur i vrarë në rrethimin e banesës së shtetasit Ndog Vecaj, 76 vjeç. Ka qenë ora 2 e mëngjesit të së dielës, kur në shtëpinë e 76 vjeçarit është futur një person. I zoti i shtëpisë ka paralajmëruar duke qelluar dy herë në ajër me çiftin e tij, por shtetasi i evidentuar si Nik Bungu ka vijuar duke ecur brenda rrethimit të shtëpisë, edhe pse kishte marrë paralajmëri. Duke qenë se asgjë nuk është dalluar për shkak të errësirës, 76 vjeçari Vecaj ka qelluar në drejtim të 55 vjeçarit Bungu, pa e patur idenë se kush mund të ishte. Nik Bungu ka mbetur i vrarë në vend. Policia në njoftimin për mediat ka sqaruar mbi rrethanat e kësaj ngjarje. Nga hetimet paraprake ka rezultuar se shtetasi Nik Bungu, i cili vuante dhe merrte mjekim të rregullt për probleme mendore, ka hyrë tek rrethimi i shtëpisë së shtetasit Ndog Vecaj në fshatin Shtoi i Vjetër. Pronari i banesës ka dëgjuar se dikush ka hyrë në rrethimin e banesës së tij dhe ka qelluar dy herë me armë gjahu çifte në ajër. Më pas, i zoti i banesës, kur ka dëgjuar sërish lëvizje në kushtet e errësirës, ka qelluar me armë zjarri në drejtim të shtetasit Nik Bungu, 55 vjeç, i cili ka gjetur vdekjen e mëhershme, thuhet në njoftimin e policisë. Po ashtu, sipas uniformave blu në vendngjarje, në cilësinë e provës materiale është bllokuar një armë gjahu çifte me cilën 76 vjeçari dyshohet se ka vrarë shtetasin Nik Bungu. Në të njëjtën kohë, pas veprimeve të para nga ekspertiza, shtetasin Ndog Vecaj, 76 vjeç, është arrestuar në flagrancë në banesën e tij. Policia po vën hetimet e plota për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje.